Sfida dhe mundësitë e përdorimit të energjisë rinovueshme nga biomasa në Shqipëri. Ka qenë kjo tema e takimit të zhvilluar ditën e sotme nga dhoma e tregtisë Durrës me partner nga Italia. Projekti Elisa, i financuar nga programi Europiane Akea, ka si objektiv kryesor formimi në aftësive dhe të njohjes së profesioneve të reja, si rezultati i zhvillimit agroindustrial në Shqipëri, nëpërmjet një kursi specializimi online, i përqendruar në mundësitë e reja të konvertimit të biomasës pyjore dhe të mbetjeve bujqësore në bioenergji. Qëllimi i seminarit është të sqaroj në çfarë mënyrë mund të shfrytëzohen burimet natyrore të mbetjeve, kryesisht bujqësore dhe të pyjeve për prodhimin e energjisë, pra për prodhimin e biomasës dhe prej këtij për prodhimin e energjisë elektrike apo termike. Përvoja e Durrësit, ku janë disë një, dy, tre kompani fillestare, natyrisht po me investime të mira për prodhimin e biofuelit apo të peletit, që janë biomasa që shërben pastaj për prodhimin e energjisë, si dhe përdorimi i mbetjeve bujqësore në zonën e Fierit, pra në zonat bujqësore të Fierit dhe të Korçës, për prodhim të nxehtësisë, ta zënë mbetjet e bërësive të ullirit e tjerë, tregojnë që përdorimi i biomasës për prodhimin e energjisë ka nisur, është kuptuar edhe në Shqipëri. Projekti parashikon përdorimin e një platforme nëpërmjet së cilës do të bëhet e mundur ndjekja e leksioneve në mënyrë autonome e komode në përshtëpitë e secilit. Ndërkohë, programi Tempus ka si objektive kryesore modernizimin dhe përmirësimin e cilësisë të sistemit universitar të vendeve kandidate të KE-s, të rajoneve të Mesdheut, të Ballkanit Perëndimor, të Europës Lindore dhe të Azisë Qendrore, zhvillimin e aftësive dhe profesioneve të reja, stimulimin dhe hyrjen në mundësitë e punësimit të diplomuarve dhe të kthejnë ofertën e formimit europian më të afërt dhe të rrejse edhe për qytetarët e tjerë të botës.